Lela, ju se çipa thatë shëretore. Lela e ka shumë të drejtë që ajo është një miks midis entuziazmit të patronazhistëve që ne tani nuk mund mbyllim syt, atje ka vërtet dashamirësia dhe dëshira e shqiptarëve për të takuar shqiptar, edhe un po tisha me çipën, edhe pa harxuar 2 milion dollar, as për dekor, as për gjërat e tjera. Dhe të mirja dhe lelën, vinim në Amerikë, do mblidhim dhe 6.000 veta. Nga dashuria që kanë, qofse duam të themi në gjë, dhe ne këte e kemi provuar, kanë arë njerës, do më thënë, jo intelektual, si që janë miqtemi në studio, po edhe njerës të thjesht që përfajsojnë dhe vinë nga Shqipëria, ka një kuriozitet, dhe kjo nuk duhet nga truar. Unë mendoj që, për t'i thënë Thelbin, kjo është një demagog, kjo është një demagog i cili kërkon t'a përdori këtë gjë, për qëllime elektorale jo atje, sepse ata janë pak indiferent për këtë gjë, por ai akoma nuk e beson që ta fusin në ingranazh diasporën, sepse ai bën llogaritje. Është një pushtet i llogaritur deri në centimetra për të. Ai çdo gjë është në funksion të pushtetit të tij dhe ai nuk e di se ata njerëz që mund të vinë në një manifestim për flamurin shqiptar, mund të hedhin votën kundër dhe mund të japin opozitës. Dhe këtë gjë ai nuk e bën gabim, se është aq inteligjent të Rama ta bëj. Atëherë pse shkon? Vete pikërisht pra për këtë gjë. Po çfarë? Se votën e tyre nuk e do fëmiu se nuk e llogarit dot. Jo, e tha zoti Çipa. Se kur thonë elektoral, ka një qëllim elektoral, e dyta që është më e rëndësishme, kërkon të krijojë një atmosferë, sidomos në këto kryeqytete që kanë një vendimarrje shumë të rëndësishme për proceset e zgjedhjeve. Ne duhet të themi se për oportunizmin e këtyre europianëve, që me drejt në një rast edhe sot në Financial Time, Rama i quajti që europianët nuk kanë arritur të bëjnë Europën, po e kanë balkanizuar Europën, ne po vuajmë një regjim i cili ka kapur shtetin, sepse neve nuk në ipet e drejta për në mbrojtur votën tonë dhe të kemi legitimitetin e këtyre votave. Ka ngritur Bundestagu dosjen 186, 339, nuk në ashtë dhënë përgjigje, janë vënë kusht e Ramës. Ta një qarë bënë kjo? Kjo vete pikërisht, edhe pjesë e këti skenari është edhe për t'i për qefin e ta ledhatoj Melonin, për t'i këthyër përgjigjen në 2025-ën, që brënda 24 ore, mos jetë më Kimi që tha zgjedhet morën fund se mori Afganët Rama, kur ishin pare gullësi, ishin vjedhje të hapura, kishte manipulim të administratës publike, ishte një tmerr në sistemin zgjedhor. Po Meloni dha kampet, ç'nevoj ka ta për vdeli nga Milano dhe nga emigrantët shqiptarë. Po si mori asnjë gjë për popullin shqiptar, më të lutem shumë. Edhe Tunizia i kërkoi 2 miliardë. Të lutem, pse e përdori Meloni kë? Të qëndrojmë një logjik, ju thoni pra, shko në Milano që përkdheli aty europianët Melonin. Tani Melonit ky i dha gjatri. Po i dha gjatri, po pse Milano ta përkdheli nga Milano? E kam fjalën. Më kupton, më ndjek? Jo, të ndjek shumë mirë. Do më thënë, ju e quajni të mjaftushme, vetëm atë. Unë e quajnë shumë të madhe atë, se sa të përkdhelet nga tribuna e Milanos. Pa, i e përkdhelet një të gjë edhe me Mitsotakin, po të shikosh. A i e diferencoj nga opozita greke. A i është pjesë e taktikave ti. Te Meloni, a i duhet themi edhe një gjë, për ta përfunduar që mos tas jasë, jam plotësisht dakord me Lelën për një gjë. Që pas diktatorit në Shqipëri, i dyti diktator që ka krijuar diasporën më të madhe dhe ka larguar shqiptarët, mbi 1 milion veta brënda 10 vjeçarit të ti, është vetëm Edi Rama dhe do mbajt më në histori. Një ndryshim se i pari nuk bëri kur miting jashtë. Jo, aje nuk e bënde sa ishte i sinqertë. Se nuk shkonde do. Po kjo është demagog. Kjo është një njeri që butaforik në shumë raste. Këtë nuk mund të marrësh edhe seriosisht. Më kupton? Sepse kjo thot për ata policët që shtyrë makinat, ta bëjmë që këtë me humor, po kjo nuk e di që policia e ti sot është e lidhur me krimin e organizuar. Nuk është në një arritje, as për ata shqiptarë që kur të vinë këtu, mund lënë kockat në një gabimisht. Ky fletë për disa standarte që ata nuk i pranojnë shqiptarë, sepse janë integruar atje. Shqipëria, për fatë keqë, neve mund të shikojmë edhe në sensi pozitiv, por lëngon shumë, është jashtë demokracisë, po vendoset një sistem putinesk, dhe ky është kaktari kryesor. Prandaj, ky si demagog, vete atje dhe kërkon, do më thënë, edhe më qesha rakja për të mbyllur ishte që thoshin, i mbushim mendjen e Europës, tani ka ardhur rada që t'i mbushim mendjen edhe shqiptarëve këtu. Unë mendoj, thjesht një